Ndryshimet e reja në kodin zgjedhor që erdhën si rezultati marveshjes së përgjinës, partit politike në total ka në dispozicion 18 minuta për marketing politik në mediume dhe ato partit politike që janë pozit si shembuli Vomro, DPMNE-s dhe BDI-s mund të blen nga 8 minuta ko se cila brenda një ore reale. Minutazhe mediatike, kjo që këto parti mund të shfrytëzojnë për marketing të paguar politik. Dy partit opozitare parlamentare si shembuli LSDM-s dhe PDSH-s që kanë grup parlamentar në kuventin e Republikës së Maqedonisë, po ashtu kanë në dispozicion për të blerë nga 8 minuta kohë secila, përderisa partit politike opozitare parlamentare me nga një deputet dhe partit politike opozitare jo parlamentare për marketing të paguar politik në mediume kanë mundësi të blenë vetëm nga një minut kohë secila, theksuan sot nga Agjensioni për Shërbime Audio dhe Audiovizuele në një trajnim për mediume dhe gazetarët, për sjelljen dhe raportimin e mediumeve gjatë fushatës zgjedhore dhe zgjedhjeve. Najkrupnata promena e vo odnos na platenoto političko reklamiranje, ako do sega beše 12 minuti plus onije 12 za ekonomsko propagandna programa, sega според изборниот законник се остапени 18 дополнителни минути. Ndryshimi më i madh në kodin zgjedhor është ndryshimi për programin e paguar politik, i cili deri më tani ishte 12 minuta plus 12 për propagandë ekonomike. Nga tashme ndryshimet e reja në kodin zgjedhor janë 18 minuta në total në një orë reale. Partitë politike si koalicion apo si parti të vetme politike kanë të drejtë të blejnë 8 minuta kohë për marketing të paguar politik, nga 18 minuta sa janë në tërësi në një orë reale, edhe pse e dini se ne gjendemi në një periudhë kohore kur jemi të njoftuar edhe për datën e zgjedhjeve që 24 prilli, si datë që është caktuar për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Është caktuar kjo datë ku do duhet që të orientohen mediumet dhe trupa tjerë që janë të kyçur në procesin zgjedhor, që të kenë mundësi ligjërisht të ndjekin këtë proces. Megjithatë, do ta marrim si orientim sepse përpara 24 prillit është një periudhë kohore që obligon mediumet përpara kampanjës zgjedhore, si për ndalesën e shfrytëzimit të parave nga fonde publike nga buxheti, nga veçqeverisja lokale, ndalesën për keqpërdorimin e hapësirës mediatike për ndonjë kampanjë politike. Përderisa 24 prilli kushtimisht thënë merret si datë kur edhe zyrtarisht fillon kampanja para zgjedhore, që zgjat 20 ditë, ditët e vikendit, e shtuna dhe e diele janë ditë të heshtjes zgjedhore. Gjendja është e rregullt në drejtim, por një theksi veçantë është vënë mënyrës se si do të raportohet, njoftohet opinioni dhe gjithmonë faktikisht insistohet në një mënyrë samo objektive dhe demokratike të raportimit të mediumeve. Ndryshen nga Agjensioni për Shërbime Audio dhe Audiovizuele, sot në trajnimi në fjalë edhe njëheri kujtuan disa nga pikat e kodit zgjedhor që nuk janë ndryshuar, por ngelen po ato që kanë qenë si ndalesa që kanë mediumet për të emituar spote politike, ku pjesë e këtyre spoteve janë minorenat. Ndalimi programit të paguar politik në lajme, emisione për arsim, për fëmijë, emisione sporti dhe disa pikat të tjera.